për çfarë bëri lufta? Për të marrë drejtuesin e SPAK-ut, tani më thoni që e mori, e para njëherë mori SBA, e mori SBA dhe është në ndikimin e SBA, prapë është e diskutueshme. Ç'do të thonë që e mori SBA? Dihet që SBA ka përplasje me zotin Berisha. Pra jemi në regji. Jemi në regji. Tjetrin e ka 5 të KLP-s, të cilët donin zotrin kandidat Kondilin, që është sot në SPAK dhe nuk e ndikon, jo mund ta ndikoj, po e ndikon Rama. Pra dy faktorët vendimtar. Kjo është akuzë fort, tani thosh për një prokuror që ndikohet nga Rama me emër dhe mbi emër. Shikoj, nëse un kam jo vetëm atë, un them gjysmën e SPAK-ut. Jo vetëm një prokuror, un them më shumë se kaq. Gjysmën e SPAK-ut e ndikon zoti Rama. Kemi një luftë ashpër në SPAK midis SBA-s, ndikimit të SBA-s, ndikimit të klasit. Ta kuptova, kuptova. Dhe qeverisë. Dhe kjo është drejtësia, pra kjo ka histori, ka filluar në 2016, nuk fillon sot. 2016, zoti Meta dhe zoti Berisha, po? E nuk e doni reformën drejtësinë në këtë mënyrë që ishte dhe bojkotuan disa proceset saj. Dhe prej atere u vunë në shënjestrën e SBA-s. Dhe kjo përndjekje vazhdon edhe sot. Dhe ti ngrepi pyetjen dhe thua me, dhe thua ku të shkoj Berisha tani me këtë lloj SPAK-u dhe me këtë lloj gjykate. Mi prapë në rastin për Berishën po flasim. Ne kemi Berishën në hetim. Ne kemi zotin Meta në hetim. Ne kemi zotin Mediun në hetim. Tani këto opozitë të mbaruar, të lodhur, të vjetër. Do të thonë se kjo është drejtësia që kemi votuar. Ne kemi gjithë në hetim. Po mirë, shiko, këtu ka. Tani se ne arrim po bëjmë sigurisht janë gjithë të pafajshëm dhe po i bie në qafë. Po një kut, një mas për gjithë. Po them unë. Një kut, një mas për gjithë. Kë kemi nga qeveria? Atëre, nëse do të ishte kemi nga qeveria dhe masa për të gjithë, atëre. Dhe qeveria është problemi. Qeveria po na qeveris, qeveria. Unë e akuzoj qeverinë se po abuzon me fondet. Unë e akuzoj qeverinë se ka ndërton kulla me krimin e organizuar. Po ti s'po thot askush, ti s'po thot askush që ata s'po hetohen. Jo, kjo ku po hetohet kjo akuzë? Dhe pse s'është kjo në hetim? Akuza që dy që thash unë ti mund të kesh dy tjera, Lorenci mund të kesh tre tjera. Më shumë se kaq. Ku po hetohen këto? Pse inceratorët ndajnë veç e veç dhe janë mbyllur dy inceratorët, Basani dhe Fieri? Pse nuk hetohen? Kaq. Hetohet tani kjo korrupsioni që kemi, ose supozojmë që kemi, mase jam unë gabime, mase qeveria nuk po ndërton kulla me krimin organizuar. Krimi organizuar nuk po pastron parat. Do shte jam gabim. Po kjo të vërtetohet, ta dim këtë gjë. Ka instrumentet të ndryshme në dorë të politikës, Po, shumë në lidhje me kërkimin e të vërtetës. Jo, sepse drejtësia, zoti TV ka pakun drejtësia, po bën politikën sot e ne. Fatkeqësisht. Jemi kthyer, do të po shkojmë te prokuroria. Agjenda e Ramës politike sot dhe gjithë partive të tjera, fatkeqësisht. Po agjenda e Ramës sot është agjenda e SPAK-ut. Kë ka SPAK-u çështje se ndikimi që thamë ne. Po ty të del informacioni, ka ndikim se Arionin si ministër e ka vënë në shënjestër. Hiqi Arionin. E disirinte... Do ditëm shenjë me ndryshimet e ministrave, para pak. Po pa tjetër, disirinte ishë kryeministri një vit. Nuk e takon të një, nuk e guxon të ishte lajmë, bënim lajmë që shkoj në mbledhje në asambles, ose ishte të fillimi fushatës, ishte të fillimi fushatës me grupin e deputetve. Pra urabilitua, apo jo? Si para në dhjetës. Ju hoqë vlora, në zilet e fundit. Po pa tjetër, që afrimi ti me grupin që besi shenjë. Në momentin që ata kanë probleme me drejtsin, të vazhdoj t'i mbaj? Se në momentin që ti e di që po hetohet një ministër se ka probleme me... Për para linqimi politikë, distancimi politikë është bërë shumë ko për para. Vlora është hequr një vit për para. Shkarkimi është bërë në betimin e zotit Begaj.